Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion lajmesh këtu në Radio Televizionin Adrianet. Nuk kanë të sosur radhët e gjata në sportelet e zyrës së kujdesit për klientin të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në qytetin e Durrësit. Në këtë dyndje të interesuarve për të paguar faturat, ka ndikuar edhe amnistia në masën 80% e kamat vonesave. Nga ana tjetër, qytetarët në radhë shprehin rezerva të forta lidhur me saktësinë e faturave dhe rrezikun e mbifaturimeve. Dion Odiseja e radhëve të gjata në zyrat e kujdesit për klientin të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Durrës. Falja në masën 80% të kamat vonesave, e cila do të jetë në fuqi deri në fund të muajit shkurt të vitit 2015, ka detyruar shumë abonent që të dynte në këto zyra për të arkëtuar, ndërkohë që kapaciteti pritës i këtyre zyrave për të interesuarit është i kufizuar. Një situatë e tillë ka sjell radhë të mëdha dhe pritje me orar të zgjatur, pritje e cila në kulmin e temperaturave të ftohta bëhet penges, humbje kohe, por edhe rrezik për shëndetin e të moshuarve. Ka qenë ora 7 që pa presim në radhë për të kryer diçka, për shembull për mundësit tona, akoma radha nuk ka mbaruar, po do një kohë të gjatë që të mbarin radha që të kalem mi fjalë me aktivitetin që kemi nisur ne. Po që në ora 8, mjesit, që në 8, presim, kemi në galan numrin, po presim radhë. Kur mendohet vi numri juaj? Ku diun edhe as për orë, se ditë që shove. Sfar faturas do të paguani? Pa po metë, metë. Kam një 10 muaj. Po ju zëtëre? Kam 2 muaj të vitit 2011. Kam qenë orën 8 këtu. Bo, rrim du, bom ka 3 orë, as na fut, ma në leja, as ka rrejket bosh. Për të bagu dritët. Numërin e kene marë? Po, kemi marë. Numëri 5-7, thotë jo këtu. Ju kanë thënë se kur do të vi radha juaj? Po kur të vinë 12, 1, 2. Që të bëjmë të shi? Ne presim të shi, që të bëjmë këta? A i bënë se mas qepit. Jemi për të paguar, jemi jashtë shteteve dhe të shonda një kardë me joba jo. Jini në emigracion? Jemi në emigracion. Edhe mi prej në erë dhe brëm, në prëmeti, më këshin prejrë dritat. Të shonda një, ta diskutojmë këtu me këta shokët, sa kemë për të paguar, të paguajmë. A besoni se du të mbaroni punë sot? E, vështire shumë, vështire. Po ju zonjë? Bashke, bashke. Mund të themi, shikojmë gjendjen jo të këndshme. Mirë është që gjithë populli që ka ardhur, gjithë pjesëtarët që kanë ardhur, të shërbejnë në kohë. Që mund të themi gjithësh? Në cilin shtetin e në emigracion? Në Greqi. Në Greqia, keni rallë kur paguani dritat? Jo, s'kemi rallë. Futemi me fjallë, ka shërbim të shpejtë. S'ka probleme të tila. A prisni jashtë në Greqia? Jo, jo, po të. Jo. Mund të preqë brënda, po jo jashtë. Futesh brënda, merë numërin dhe pretë. Po po presë një 4 orë. Dhe të pritë, pritë, asa mirë kini ardhjo, dhe të japë letra gjitha të ishini. Shumë bukur kini ardhë që kini bo. Ja, urdhoni, letët e mija, që në 92-shin i kom paguit lekt, të ato që ti shifëshin ma mirë, që në 92-shin. Shife pak filmoj e këtë 92-shin du, sa bukur vazhdoj ma tutje, vazhdoj me radhë, shife 93-shin, shife 94-n, vazhdojmë, se kemi shumë punë me këtë shtetit tonë. 95-a vazhdojnë, 96-a vazhdojnë, ka bëgë të rumpal hana e zëtënia, qeve 98-a, 97-a, 98-a, marë kjo, fillem e një qeter. Shumë mirë më këni bëgë që këni vartë. Në sistemë rezultojnë të paguara këto vite? Të paguara, po, gjitha. Paguara, që kom edhe, të gjitha libresat. Ta një që kom bëgë, kom arë në Durrësu me shpi, tu është libresat që kom hapë në Durrës, i kom pagu i gjithë. Shive që këmë këna ndori direkt, mos shkëmë ma gjatë. Shife në ndorin? Marë edhe në ndorin? Shife këna ndori, una. Hiku dhe në ndorin, varu. Ta një kërku marë me shpi, une, ma e forta, më kanë vuri gjopë 4.000 kW, se nuk ka dësht me një sahatin e zotnia. E këmë dhe gjopën tu. Urno gjopa, 4.000 kW, këtë e nga mara. 4.000 kW, kjo ka shku 1.300.000 lek. Që gjopa ma shumë se 15% nuk të atohet. Paguet me në 3 vitve, dhe kur nuk paguet ma shumë se me në 3 vitve, i s'ka vlerë ma.
Në bazë të kontratës së nënshkruar me kompaninë OSHOE, afati i fundit i pagesës është dita e fundit e muajit pasardhës. Mospagimi i detyrimit mujor brenda afatit të përcaktuar shoqërohet me një kamatvonesë. Ndërprerjet e energjisë elektrike apo edhe me procedim penal bëjnë me dije burimet nga OSHOE. Konsumatorët e energjisë elektrike kanë 30 ditë kohë nga dita e lëshimit për të paguar faturën e energjisë elektrike. Nëse afati skadon dhe fatura nuk shlyhet në bazë të kontratës, kompania do të llogarisë kamatvonesë në masën 0.1% të faturës totale për çdo ditë vonesë. Nuk mund të kuptohet një atmosferë festive pa një pjatë ëmbëlsirash përpara. Në Durrës tek pasticeri Çalda, degustatorët e ëmbëlsirave mund të gjejnë jo vetëm prodhime tipike dhe recetat më të fundit të kontinentit evropian, por një herazi edhe shijet e veçanta të ëmbëlsirave me origjinë nga kuzhina e pasur e vendeve të lindjes. Ëmbëlsirat janë pjesë e pandar e menus son dhe jo vetëm në atmosferën festive të fund vitit, por në 365 ditët e ti. Që prej 10 vjetës, pasticeri Çalda, e ndodhur në lagje numër 1 të Durrësit, është bërë një vend takim i këndshëm për degustatorët e ëmbëlsirave, jo vetëm për durrësakët, por edhe për ata të qyteteve të tjera. Pasticeri Çalda, çfarë lloj game ëmbëlsira ofron? Normalisht, pasticeria jonë gjithmonë është mbështetur tek teknologjia e perëndimit, do të thënë ajo italiane. Duke pasur një eksperiencë 12-13 vjeçare në Itali, u munduam ta sjellim në Shqipëri. Dhe krahas kësaj po mundohemi kohë të fundit të fusim dhe disa produkte nga teknologjia turke. Praktikisht dy gjërat më kryesore që përdoren në Shqipëri, baklavan dhe kadaifi. Ndërsa përsa i përket pjesës tjetër të gamës tonë, normalisht është e gjitha teknologji italiane, me recetat nga më të fundit dhe gjithmonë mundohemi të fusim dhe recetat të reja. Dhe normalisht praktikisht kohë të fundit janë futur dhe 2-3 artikuj të ri që praktikisht gjithnen çdo ditë në vitrinë. Normalisht konsumatori i Durrësit dhe i Tiranës flasim i përcaktoj sepse neve punojmë më shumë me këto dy qytete konsumojnë produktet italiane. Pasticeria në zemër të Durrësit quhet Çalda, duke marrë kështu emrin e njërës prej ëmbëlsirave më të njohura të Italisë së Veriut. Shumica e produkteve këtu e kanë origjinën nga vendet e perëndimit, ndonëse nuk mungojnë edhe shijet e ëmbëlsirave të Orientit, si baklavaja, kadaifi e të tjerë. Por, veç traditës, këtu punohet për t'i servirur klientve edhe recetat më të fundit të ëmbëlsirave që lindin në Europë. Ditët e fundit të këtij viti për Durrësin dhe të gjithë Shqipërinë do të jenë ditë tepër të ftohta për faktin se pjesa dërmuese e kontinentit evropian do të jetë pushtuar nga rryma ajri me temperatura polare. Madje këto të fundit nuk do të kursejnë as Afrikën e Veriut duke çuar kështu të ftohtin polar deri edhe në Tunizi apo Algjeri. Ndërrimi i viteve do të shoqërohet me një ulje drastike të temperaturave në të gjithë vendin. Sigurisht që edhe Durrësi do të jetë i përfshirë nga kjo morset e pazakont i ftohti me origjinë nga Siberia dhe Oqeani i Ngrirë i Veriut. Sipas meteorologëve, i ftohti polar do të jetë i pranishëm në Durrës pas ditës së diel, kohë kjo ku parashikohet që temperatura minimale për Durrësin të arrijë në minus 7 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale në vetëm 4 gradë. Në këtë mënyrë, fare pak ditë nga mbërritja e solsticit, qytetarë do të përballen me temperaturat të pahasura më parë gjatë muajit dhjetor. Sinoptikanët kanë bërë me dije se rrymat polare të ajrit do të arrijnë të deportojnë deri në Afrikën e Veriut, duke goditur pjesërisht Tunizin dhe Algjerin. Burimet saktësojnë se i ftohti polar do të ulë intensitetin e tij në ditët e para të janarit, duke i lënë vend anticiklonit të ishujve azore, i cili pritet të çojë temperaturat në nivelet normale të muajit janar.
Partia Demokratike i ka bërë thirrje sot kryeministrit Edi Rama të tërheqë menjëherë rritjen me 25% të çmimit të energjisë. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani nga Selia Blu ka deklaruar se në rast të kundërt kryeministri do të përballet me protestat më masive dhe më të fuqishme që ka njohur ndonjëherë vendi. Ristani tha se 5 ditë para vitit të ri Edi Rama vendosi një rekord të zi me rritjen për 25% të çmimit të energjisë elektrike për 75% të shqiptarëve. 5 ditë para vitit të ri, Edi Rama vendosi një rekord të zi me rritjen për 25% të çmimit të energjisë elektrike për 75% të shqiptarëve. Pasi fali apo ndau 600 milion euro detyrime të njohura Qezit, pasi vendosi administrator Hajdut për shembull në këtë sektor debitor dhe persona në hetim për korrupsion ose me precedent penal, dhe pasi thelloi këtë grop të madhe në pasurinë e përbashkët të shqiptarëve, Edi Rama kërkon të marrë qytetarëve edhe qindarkën e fundit. Në këtë kusht të çmendur të shkatrimit, Edi Rama jo vetëm nuk ndalet, por vendos që në vend të një akti ndihme në këtë fund vit të vështirë për qytetarët e vendit, të dërgoj mandatin e kopshëm të rritjes së çmimit të energjisë elektrike. Shqipëria ka mbritur në këtë pikë si pasojë direkte e politikës së rritjes taksave, rritjes shpenzimeve qeveritare, mungesës investimeve dhe arrogancës dhe palishmërisë qeveritare. Në 22 nëndor, në një marshim protestet pa parë në dy dekadat e fundit, qindra mira shqiptar i thanë fjalën e tyre Edi Ramës, ata i kërkuan atij të mos e rrisë çmimin e energjisë elektrike. Por kryeministri nuk reflektoi. Ai mori këtë vendim shkatrus për xhepat e shqiptarëve, pasi u fsheh për muaj të tërë, pasi mohoi se do të rritej çmimi i energjisë elektrike dhe përkundrazi u përpoq të thoshte se opozita gënjente dhe çmimi i energjisë elektrike nuk do të rritej. Edi Rama i mashtroi shqiptarët duke thyer premtimin se do ta ulte çmimin e energjisë elektrike, në të kundërt pra ai e rriti atë. Durimi shqiptarëve ka një kufi. Ka ardhur koha t'i tregojmë sharlatanëve të vendit se sikudo në botën e qytetëruar ata do të marrin përgjigjen e merituar. Partia Demokratike i bën thirrje Edi Ramës ta tërheqë menjëherë rritjen për 25% të çmimit të energjisë elektrike, përndryshe ai do të përballet me protestat më të fuqishme dhe më masive që kanë njohur vendi. Do të vijojmë tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Ndarja e re administrative territoriale ka zgjeruar kufit e njësive aktuale të qeverisjes vendore, duke sjell kështu edhe nevojën e hartimit të planeve të reja zhvillimore. Për këtë arsye, në Burrel është organizuar një takim i zgjeruar me përfaqësues të pushtetit vendor të gjithë zonës së Matit. Qëllimi i takimit ka qenë identifikimi i potencialeve dhe i drejtimeve kryesore të zhvillimit të ekonomisë lokale të rajonit të Matit. Në ambjendet e Palatit të Kulturës të martën u zhvillua takimi zona funksionale e Matit, ku bashkia Burrel dhe Klos në bashkëpunim me komunat të rrethit Mat analizuan të dhëna dhe potencialet e kësaj zone për zhvillim të mëtejshëm, si në fushën e bujqësisë, blektorisë, pemtarisë, ashtu edhe në fushën e mineraleve. Gjatë prezantimit ra në sy potenciali madh që ka zona e Matit. Me anë të projekteve, këto potenciale mund të vijnë në eficiencë, më në fokus zhvillimin ekonomik, bujqësor dhe social të Matit. Pjesëmarrësit ishin të fushave të ndryshme, duke filluar nga kryetaria e bashkisë Burrel Adelina Farrici dhe kryetari i bashkisë Klos Ramazan Mjeshtri, administrata e bashkisë Burrel bashkë me anëtarët e këshillit, pjesë nga administrata e komunave të rrethit Mat, zyra e bujqësisë Mat, nën prefektura, drejtoria e pyjeve, peshkimi, ndërmarrja e ujrave, shoqëri civile, organizata jofitimprurëse dhe biznesi. Drejtuesi i projektit Antonin Braho foli rreth kësaj nisme që mbështetet nga ambasada zvicerane. E para gjë që neve do na duhet të bënim ishte që në këtë totalitet të izolonim kontributin e Matit. Do të thënë sa i përket Matit. Dibra është tjetër muhabet, sa i përket Matit. Kemi një problem, problemi dihet kush është,
unë jo sharova dhe në parë, po e orë përsërisë shkurt që statistikat kombëtare i referohen si qartë, nuk i referohen si matë më vete. Neve na duhet mati, Bibrën do të lëmë një, është problemi dikujt tjetër. Programi për decentralizimin dhe zhvillimin vendor i ambasadës zviceriane synon hartimin e një plan veprimi të fokusuar në të gjithë rrethin e matit, duke aktivizuar potencialet ekonomiko-bujqësore e sociale të matit, të cilat për hir të vërtetës në këtë rreth janë mjaft të mëdha. Kryetari e Bashkisë Burrel Adelina Farici dhe ai i Bashkisë Klos Ramazan Mjeshtri thanë se të gjithë bashkarisht duhet të shfrytëzojnë këto potenciale për një zhvillim ekonomiko-social të zonës. Është një lloj plani strategjik për zhvillimin, por në fokusin e gjithë rrethit dhe duke i parë të dy bashkitë jo sot si Bashki Klosi dhe Bashki Burreli aktualisht, por si Bashki Klosi dhe Bashkia e Burrelit në perspektivë. Në këtë tryezë u dhanë mendime edhe nga përfaqësues të komunave që morën pjesë, si ajo e Suçit, Gurrës, Bazit e të tjerë. Këshilli Bashkiak i Lushnjës ka zhvilluar mbledhjen e tij të fundit për këtë vit, ku ka diskutuar dhe miratuar edhe buxhetin vendor të vitit të ardhshëm. Njëkohësisht, këshilltarët kanë miratuar edhe disa projekt vendime të tjera, mes të cilave edhe përdhënien e titullit qytetar nderi akademikut kosovar Xhep Qosja dhe konsulit britanik Frederick Eden. Ky fundit në 21 janar të vitit 1920 ishte pjesë e forcave të armatosura që siguruan zhvillimin e Kongresit të Lushnjës. Sot është zhvilluar mbledhja e radhës e këshillit bashkiak të qytetit të Lushnjës në ndrejtimin e kryetarit të këtij këshilli, zotit Aslan Axhiu. Fillimisht me shumicë votash janë miratuar materialet e shau i sjellës kanalizimeve për përcaktimin e ekspertit kontabël dhe më pas materialet e shau tregut me shumicë, i cili do të sponsorizojë ndërtimin dhe vendosjen e busteve të Ibrahim Sheh Karbunarës dhe Suleman Delvinës, të cilët do të vendosen në sheshin para shtëpisë muze të Kongresit të Lushnjës. Më pas ka kaluar me rendin e ditës ku janë miratuar procedurat e privatizimit të banesave, miratimi i listës së të pastreve, dhënja e titullit qytetar nderi akademikut Recep Qosja dhe Frederick Eden. Më pas me shumicën e votave të këshilltarve janë miratuar bursat e shtetit për nxënësit e bursave të shkollës mekanike bujqësore, si dhe disa pika të tjera, po me shumicën e votave të këshilltarve të pranishëm në këtë mbledhje është miratuar struktura organizative dhe niveli i pagave, si dhe buxheti i bashkisë për vitin 2015. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Italia vjen të jetë mbërthyer nga emergjencat që shkaktojnë flukset e pandalshme të refugjatëve nga vendet e Afrikës Veriore. Vetëm dy ditët e fundit, mjetet detare të marinës ushtarake italiane kanë shpëtuar 4 anije me mbi 1200 refugjatë. Rreziqet që ata i kanosin rajoneve jugore të Italisë janë të shumta, duke sjell shpesh edhe protesta nga banorët vendas. Ndërkohë, për shkak të motit të keq dhe udhëtimit të gjatë, vit ka shënuar edhe numrin më të lartë të viktimave mes refugjatëve afrikanë. Marina ushtarake italiane ka shpëtuar në 4 operacione të veçanta mbi 1200 refugjatë që udhtonin në det nga brigjet e Afrikës Veriore deri në Italisë me qëllim për të hyrë në vendet e Bashkimit Evropian. Udhtimi i gjatë, numri i madh i njerëzve në anije, si edhe vetë gjendja shumë e amortizuara e anijeve, bëjnë që shpesh këto tentativa të jenë të rrezikshme. E në rastet të motit të keq në det, numri i viktimave që mbyten është i lartë. Nga ana tjetër, për shkak të pozicionit të saj gjeografik, Italia vitet e fundit është gjendur përballë një vale emigrantësh të palishëm, por edhe përballë një katastrofe humanitare. Për këtë arsye, Marina ushtarake dhe roja bregdetare patrullojnë ujërat përreth rajoneve jugore të vendit me qëllim parandalimin e tragjedive në det. Edhe në 4 rastet e fundit, refugjatët vinin nga vende të ndryshme afrikane e ishin nisur për lundrim nga Libia. Anijet u shoqëruan për në portet e Sicilisë, ku dhe u bllokuan, pasi disa nga refugjatët shfaqnin simptoma të sëmundjeve ngjitëse, si malaria, tuberkulozi e të tjerë. Ndërkohë, viti 2014 ka qenë viti me numrin më të lartë të viktimave në det. Rastet e mbytjes së varkave dhe anijeve nuk kanë qenë të vogla. Deri tani, numri i njohur i viktimave ka arritur në mbi 3500, gjë që kërkon një qasje më të organizuar ndërkombëtare kundër këtij fenomeni.
Moskaj është kundër përgjigjur lëvizjeve më të fundit të shteteve të bashkuara dhe bashkimit Europian, duke ndryshuar doktrinën e vetë ushtarake dhe duke e përfshirë NATO-n si rezikun më të madhë që i ka noset Rusis. Presidenti Vladimir Putin ka firmosur dokumentin i cili parashikon marjen e masave kundër përshëndrimit dhe rritjes së prezencës ushtarake të NATO-s në vendet kufi me Rusin. Presidenti Rus Vladimir Putin ka nënshkruar një doktrinë të re ushtarake në të cilën zgjerimi i NATO-s dhe përqendrimi i madh i trupave dhe pajisjeve në kufirin lindor të saj janë konsideruar si një prej rrezikeve më të mëdha të jashtme, bëri të ditur Kremlini në një zhvillim të ri vetëm pak ditë pasi Ukraina hodhi hapat e parë për t'u bashkuar aleancës së Traktatit të Atlantikut Verior. Doktrina e vjetër ushtarake e Moskës e nënshkruar nga presidenti Putin në vitin 2010 e identifikon të gjithashtu NATO-n si një prej rrezikeve kryesore ndaj Rusis, por tashmë ky rrezik ka prekur majat më të larta për shkak të përplasjeve të këtij viti. Rusia deklaroi më herët gjatë kësaj jave se NATO po e kthen Ukrainën në një front konfrontimi dhe kërcënoi se do të përkeqësoj edhe më tej marrëdhëniet nëse shpresat e Ukrainës për t'u bashkuar NATO-s do të realizoheshin. Parlamenti i Kievit votoi më herët për të hequr dorë nga statusi neutral i Ukrainës, duke i hapur kështu dyert antarësimit në NATO, gjë që ka irrituar së tepërmi Moskën. NATO ka forcuar gjithashtu praninë e saj ushtarake në vendet e Evropës lindore këtë vit, duke thënë se ka prova të mjaftueshme që tregojnë se Rusia ka orkestruar rebelimin armatosur të prorusëve në lindjet e Ukrainës. Ajo që dihet është se do duhen disa vite për Ukrainën që të përmbush kriteret teknike të antarësimit në NATO. Por deri atëherë nuk ka asnjë siguri nëse aleanca është e gatshme të ndërmarrë një veprim të tillë. Donë se një zyrtar i NATO-s ka deklaruar se aleanca e respekton lëvizjen e bërë nga Parlamenti i Ukrainës, gjë që të cilën duhet ta bëjë edhe Rusia. Raundi i ri bisedimeve mes Kievit dhe separatistëve pro-rus të rajoneve lindore të Ukrainës është duke shënuar vetëm dështime. Edhe takimi radhës i parashikuar për të zhvilluar sot në Minsk të Bielorusisë është shtyrë për një ditë tjetër. Megjithatë, Kievi dhe separatistët, siç kishin rënë dakord më herët gjatë natës, kanë shkëmbyer mbi 300 të burgosur. Rebelët pro-rus në lindje të Ukrainës kanë shkëmbyer dhjetra të burgosur me qeverinë ukrainase pranë qytetit të kontrolluar prej tyre në Donetsk. Janë shkëmbyer 150 ushtarë ukrainas për 225 separatistë të mbajtur deri më tani të burgosur nga forcat qeveritare. Me këtë veprim, sipas të dhënave paraprake që kanë bërë të ditura të dyja palët, shumica të burgosurve janë shkëmbyer, ndërsa ata pak të tjerë që kanë mbetur pritet të lirohen në ditët në vijim. Megjithatë, ka edhe raportime të tjera që thonë se rebelët kanë vendosur që për arsye sigurie të mbajnë ende të burgosur një numër ushtarësh të forcave qeveritare të Kievit. Ndërkohë, pavarësisht këtij gesti të vullnetit të mirë mes Kievit dhe separatistëve pro-rus, raundi i bisedimeve për paqe ndërmjet Ukrainës dhe rebelëve i parashikuar për sot është anuluar, duke u shtyr për një afat të pacaktuar. Njëkohësisht ka patur edhe raportime për shkëmbime të vogla zjarri në një qytet pranë Donetskut. Kievi ka njoftuar se ushtria ukrainase nuk është kundërpërgjigjur dhe fajson rebelët për prishjen e armpushimit të përkohshëm të arritur në muajin shtator në Minsk të Bielorusisë, ndërsa rebelët fajsojnë qeverinë e Kievit, që nuk ndalon veprimet provokuese. Ndërkohë, në një vendim të marrë së fundmi, Ukraina ka ngrirë të gjitha lidhjet me Krimen, rajonin jugor të saj të aneksuar nga Rusia në mars të këtij viti, duke përfshirë këtu edhe transportin e udhëtarëve. Nga ana tjetër, dy nga kompanitë më të mëdha në botë të kartave të debitit dhe kreditit, Visa dhe Mastercard, kanë njoftuar se nuk do të mbështesin më kartat e debitit dhe kreditit të përdorura në Krime, pas sanksioneve më të fundit të vendosura nga Shtetet e Bashkuara. Konflikti në Ukrainë ka shkaktuar deri tani 4700 viktima, ku afro 1300 prej të cilëve kanë humbur jetën pas armpushimit të shpallur në shtator. Forcat ushtarake të qeverisë siriane kanë bombarduar pozicionet e militantëve të shtetit islamik në afërsi të qytetit Alepos, por ky veprim i Damaskut ka sjellë reagime të forta nga njerëzit në atë rajon, pasi ka shkaktuar edhe vdekjen e mbi 45 civilve të pafajshëm. Ndërkohë, në një rast të tjetër në Irak, sulmet ajrore të koalicionit ndërkombëtar kanë vrarë një prej drejtuesve kryesor të shtetit islamik. 45 civil kanë mbetur të vrarë dhe afro 175 të tjerë janë plagosur në qytetin sirian të Alepos, si pasojë një sulmi ajror të forcave ushtarake të qeverisë siriane kundër pozicioneve të shtetit islamik.
Kjo ka sjell reagimet e forta si nga banorët e rajonit Alepos, ashtu edhe nga komuniteti ndërkombëtar, të cilët i kanë bërë thirrje Damaskut që të tregohet më i kujdesshëm në organizimin e sulmeve ushtarake. Ndërkohë, grupe të ndryshme në mbrojtje të drejtave të njeriut kanë hedhur pretendimet se forcat e Damaskut në të vërtetë nuk kanë sulmuar pozicionet e shtetit islamik, por ato të grupeve të armatosura që kërkojnë largimin nga pushteti të presidentit Bashar al-Assad. Megjithatë, përfaqësuesit e koalicionit ndërkombëtar, të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara, që koordinojnë operacionet ajrore kundër militantëve xhihadist, kanë deklaruar se do të presin derisa pretendimet që vijnë nga Alepo të konfirmohen edhe nga burime të tjera të pavarura. Ndërkohë, autoritetet irakiane kanë njoftuar se kanë vrarë udhëheqësin e Shtetit Islamik në Mosul, Abdel Ghani Saleh Hamid, i njohur edhe si ish-zyrtar i regjimit të Saddam Husseinit. Sipas autoriteteve irakiane, Saleh Hamid ka mbetur i vrarë në qytetin e Mosulit gjatë bombardimeve të ushtrisë irakiane dhe të koalicionit ndërkombëtar të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkëmirupafshim në edicionet e ardhshme.